Përshëndetje miq. Përshëndetje vëllezër dhe motra. Dje hodha një status në Facebook për këto patate që kemi prodhuar. E hodha me qëllimin që ky prodhim të shkojë direkt ke konsumatori dhe jo ke privati. Mora komente pa fund miq. Mora nga ekspertë bujq, bujqësisë, që i falenderoj se nga ata mësoj. Mora komente pa fund nga ekspertë TikTokut, që s'e kanë idenë çfarë do thot patate, që edhe kur ua servirin pjatë, pyesin çfarë janë. Dikush thot kam pesticide, dikush thot kam plehra, pa e ditur se çfarë janë pesticide dhe çfarë janë plehrat. Po s'prish punë, sekush ka planet e veta. Unë dua t'ju them miq që ky dhe nuk ka nevojë as për plehra, as për pesticide. Këtu jemi lartësinë 2100 metra. Ky është dhe i punuar për vit dytë dhe them që për nja 5 vjet nuk ka nevojë as për pleh zi, as për asnjë send. Ju përshëndes miq dhe desha t'ju bëj një këshillë që mos ta keni frikën nga emigranti. Unë jam 33 vjet emigrant, sa të mbaroj këta prap në emigrim do shkoj. Frikën t'ja keni atij që mundon të bëhet i pasur për pak kohë. Emigranti ka durim. Nuk kërkon emigranti të bëhet i.